Edhe si vjet paleje institucionale, maturantët frizajas kanë organizuar ndeje në quajtur parambrëmje. Gjashëm se në vitet e kaluara edhe këtë vit shkollat nuk lejojnë bajtje në tyre, madje nuk dihet se as kush i organizon ato. Na me këtë mi përbol që sa vite nuk është veç kë vet. Edhe ona ligjura është, une sënë noli, sa të organizojnë vetë. Palin tun, palin e këtë stolvet klosës, po gjithë herë kemi mojtë më ledhje me prind, kemi bo përpjek edhe pse nuk është në nëntun, dhe me tona e ligjurës në parket njëve, po si në kavron ashtë i qështja morali ma shumë. I kemi thirë prind, kemi bisedu me prind dhe më si lemi, nuk ka kontrol, është qëtësu se për këtë qëshri, ju dhe shpër njëve, po asë njëherë së në kemi nëllë, asë njëherë. Kjo është prindet, sidomos këshillat e klasave në qëfë se bon, këshillit drejtuesi shkollës, në bashkëpunim me prind, mune se cilin të mien tem me morë një vendim, në shkollë prindet nuk i qujnë. Në zonë se të mija jem nuk shkollë, për arsye se ju kemi spjegu prindve. Nuk o kontrol, aty nuk hinë dhe shmaturantat, ka mundësi hinë edhe musha tjera, edhe shkollat tjera hinë. Edhe shpesherë në kanë duhet që raportet e policisë e kemi pos shqetsu se ku kanë përfëndohet mija. Se imi interesu, kemi pytë, se kemi bashkëpunimin me polici, dhe me thonë që i kanë morë që i kanë përfundu në urgjensë, për lojët pjeftë ndryshme, për ato, është pa kontrolë, shqetsu se është për krejtë. Ama, bazë ligjore nuk kemi ndalu, nuk mujë me ndalu. Vitin e kalum, kemi kuptu pak ma herët edhe kemi thirë mi lidhje të prëndve. Ta shënëzon sa shumë që di është, qa që mirë din me manovëru. Qa që heshtje ka lujnë dëseme, se edhe më kanë dodhë ndë njerë tjetër, një gjarje tjetër, që su një këmi kuptu heqë. Edhe tash, për shkollë tam, edhe se pra shtoj më zirë, si gjithë shkolla tjera dhe shkolla ju në këtë nëzënësit, organizojnë, ama one nuk kam dëgju. Për këtë lloj organizimi është distancuar edhe Komuna e Ferizajt e Drejtoria Arsimit. Komuna e Ferizajt, në këtë rast Drejtoria Arsimit, sepse bie në domenin e Drejtorisë Arsimit, ka dhënë me një informim publik sa i përket organizimit të parambrëmjeve dhe këtyre gjërave të tjera që ndodhin tashmë në fillim vit dhe në fund vit. Dhe ne kemi treguar qartë që Komuna e Ferizajt, në këtë rast Drejtoria Arsimit, nuk qëndron prapa këtyre organizimeve të tilla, nuk është hera parë që dalim me një komunikat publike se përket pjesës organizimeve. Ne kemi pasur vazhdushëm, dhe më thënë, kësë loj informata, si dhe mos në këtë pjesë të vitit, sepse në këtë pjesë bëtë organizimit në parambrëmjeve, dhe kemi thënë që ne së bashku me këshillin e prindeve jemi dakorduar, në dakordon së plot që Komuna Ferizaj dhe këshilli i prindeve këtë rast Drejtoria Arsimit nuk i përkrojnë organizimet e tilla, dhe ne po shohim tash hapat e tjerë çfarë do të vendosim, dhe kjo bie tani më në kohë të inspektoratit të komunës dhe drejtorisë rajonale të policisë të Kosovës, në këtë rast në Ferizaj, dhe varësisht nga hapa që do të ndërmirin ata, do të jemi domethënë dëshmitar të ndodhive të tjera. Mirë, po edhe njëherë po them që Komuna Ferizajt dhe Drejtoria Arsimit i bën apel të prindërve që se cili të merë përgjithsin konform dispozitave që kanë prindrit, dhe normalisht ata vetë të vendosin dhe më thëmë për të qëj kushtimi e që për fatin dhe për pjesën e nëzëndësëve sa do të merë pjesë apo nuk do të merë pjesë në këto organizimit të tila. Mbrapa kamerës edhe nëzëndësit konfirmuan pjesëmarjen e tyre në këtë organizim.